Territori i Kosovës për datën 27 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave kalimtare. Paraditja do të ketë intervale me diell në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja mund të sjellë reshje të dobëta dhe afatshkurtra në disa zona malore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 9 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 28 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:02 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:59 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovicë, 11 deri në 27 gradë Celsius. Podujevë, 9 deri në 26 gradë Celsius. Skënderaj, 10 deri në 27 gradë Celsius. Pejë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Prishtinë, 10 deri në 27 gradë Celsius. Gjakovë, 13 deri në 28 gradë Celsius. Malishevë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Gjilan, 10 deri në 27 gradë Celsius. Ferizaj, 10 deri në 27 gradë Celsius. Kaçanik, 9 deri në 26 gradë Celsius. Suharekë, 12 deri në 28 gradë Celsius. Prizren, 11 deri në 28 gradë Celsius.